Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzilës për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Të gjitha sekretet e bukuris dhe shëndetit gjenden të gjetja e dafinës, jasti ta përdorni. Nga kokat e poetove të romës antike në tryeza tona, kështu dhëtimi në përblera dhe përdorimet e bimës të famshme të dafinës. Gjedet e dafinës nuk kanë vetëm arom dhe në shpeshës gjedim që ta përdorim këtë përbërës në guzhin për t'i dhënë më shumë shie dhe arom nga timeve tona. Por, për te kësaj, dafina ka të tjera vlera që ndoshta ju nuk i keni ditur më parë. Përdorimi i dafinës i ka rënjët në periudhën greko-romake në të cilën për vërtë e përdor një në të një bimë medicinale, ajo u përdor edhe sti një simbol i nderit absolut. Qfar është dafina? Të gjithim i mësuar të ashojmë kryestisht gjithet e thatët të dafinës, por kjo bimë një shile është shumë e përhapur në teritorin e mezdeut, madje në formën e një peme cila mundë që të arrijë, diri në disa metra lartës ti. Gjethet kore në fillim të pranverës dhe ato janë të pastura me shumë përbërës aktiv dhe përgjegjës, por edhe për bukurin tuaj dhe mirëqënjen tuaj fizike. Karakteristika dhe përdorimet e dafinës Gjethet e dafinës përmbajnë një përqindje të ndryshme të vajrave esencial përbërës aktiv kripra minerale, vitamina dhe acid folik duke atribuar në vetit të ndryshme si tretës dhe diuretik, analgjezik, antioksidant dhe spastrues një kohostisht. Gjetet e thata të dafinës përdoren me sukses të math në fushën e fitoterapis. Vetit e saj të pasura të përbërzve të ndryshëm aktivë E bëjna atë të vlefshëm përdorimin e dafinës edhe në këto situatat të përshkruara në qëtëstimin e dhimbjeve menstruale dhe të zorëve, në mbështjetin e funksionit tretës, në tërheqen e antioksidantëve, përfitimet të vaj të dafinës, nga gjithet e thata të dafinës mundet që të përftohet vaj i dafinës, që është shumë i pasur me përbërës aktiv të treqëm në indyr dhe ideal për një veprim të arrit të theksuar kozmetike. Nga veprimi anti-inflamator, vaj i dafinës përdoret edhe në sapunin e Alepës, mund të jet i dobishëm në qëtëstimin e lëkurës ose në ushqyërin e saj dhe të flokëve. Munde të vlejë dhe për të bërë masajë në trup profesional ose amator, munde të ndihmojë në reduktimin e dhimbës të muskujve, dhe njëve si dhe në relaksimin e plot të gjdo që lizet të trupi tuaj, si të përdor një gjetet e thatët të dafinës në guzhin. Ato mund të përdore në guzhin për të aromatizuar gatimet të ndryshme nga gjellra dheri të këmishi dhe peshku. Në këtë rast, 100 gram gjete dafine stiguron 321 kilokalori nga të cilat janë 6 gram karbohidrate, 3 gram fibra, 6 gram proteina, 4 gram lipide, 830 mg kalcium, 23 mg hekur. Por kujdes, përdorimi pa përshtachëm i exageruar ose i zjatur me kalimin e kohës, mund që të jetë përgjegjës për shfaqen e disa efekteve ansore të një natyre gastroenterike, duke shkaktuar të vjela për gjumje dhe dhimbje koke, ose të një natyre dermatologike duke shkaktuar dermatit atopik në grup mosha të ndryshme. Qaj i dafinave është një bekim për shëndetin që në lashtësi të besoj se natyra kishte derdhur një lumë bekime shmbi dafinën duke e bëra të bretëreshën e shëndetit të mirë. Qaj i dafinat dhe është pa dyshim një tonik i mrekulueshëm dhe i pak rasueshëm e një ndikim të fort në stomak, kyqe dhe muskuj. Vlerat shëndetësore të qaj të dafinës përfshin, aftëstin për të pastruar organismin, ga dalstuar plakjen, për shpejtuar shërimin e plagëve. Po ashtu përdoret për të mbrojtur trupin nga bakteret, menaxuar diabetin, përmirësuar shëndetin e zemrës, zbutur inflamacionin, zgjidhur problemet me frymëmarrje dhe gjallëruar tretjen. Ndiqni këto këshilla dhe përgatisni çajin tuaj të dafinave në shtëpi, duke përfituar maksimalisht prej vlerave të tij. Qa i dafinës funksionon shumë mirë si do mos në rastet kur ju mundon. Provojeni për disa ditë resh dhe resa të përmirësohet gjëndja juaj shëndetësore. Qa i dafinave në kushtet e shtëpis, 4 dhe në 5 gjete të thata dafin, një shkop kanel dhe një litur uj, zjeni gjetet e dafinës dhe kanelës për 20 minuta lëreni që të fëtohet paksa për paras dhe tapini Vlerat shëndetsore të dafinës Problemet me kollën dhe frymëmarjen Vaj i gjetheve të dafinës mundet të përdoret për të luer kraharorin për të kuruar disa nga problemet me frymëmarjen Nëse nuk has një avullin e gjetheve të zira të dafinës, do të ndiheni më mirë avulli do të zbus sekrecionet e ti dhe do të shkatëroj bakteret e blokuara në aparatin e fërmëmarjes. Femrat shtadzën nuk duhet të përdorin vajnë e dafinës. Shëndeti tretës, gjethet e dafinës kanë një ndikim të fort në sistemin tretës duke nëzitur urinimi dhe sirje dhoj duke ullur nivelin e toksinave në trup. Dafina ndihmon të villat, në rastet se mund të jeni helmuar nga ushqimi. Përmbajtjet organike, të gjetheve të dafinës ndihmojnë me tretjen dhe që të sojnë stomakun, apo zorët e trazuara, përmjërson shëndetin e flokove. Nëse dëshironi të përmjërsoni shëndetin e flokove dhe të hiqni zbokthin, atërherë përdorni gjethe dafine. Lagin i gjethet në uj dhe fërkoni skalpin e kokës pas larjes për bërstit kimik të dafinës, gjithashtu do të heqin zbogthin dhe do të zbusin lëkurën e thatë kunder inflamacionit. Një nga vlerat më të qmuarët të dafinës është aftëstia për të paksuar inflamacionin në organizëm. Gjethet kanë në përmbajtjen e tyre një element unik të njohërsti, parteneloidet që redukton një rritimi në kyqe ose në zonat të caktuara që mund të jenë prekur nga artriti. Shëndeti i zemrës, gjethet e dafinës përmbajnë acid kafeik dhe rutin, dy substanca që i përmjërstojnë shëndetin e zemrës Rutini forcon kapilarët e gjakut në zemër, ndërko që acidi, kafeik dhe rutin, dy substancat të cilat përmirësojnë shëndetin e zemrës. Rutini forcon kapilarët e gjakut në zemër, ndërko që acidi i ti, kafeik, largon kolesterolin e keqë nga sistemi kardiovaskular. Angthi dhe stresi, dafina ka një efekt lehtësues i cili gjithashtu mundet që së bashku me trumzën dhe borzilokun në sajtë të përmbajtjes së një substance e quajtur linalol ullë hormonet e stresit në organizëm. Një kohës ishtë hormonet e stresit gjithashtu kanë treguar që janë të dëmshme nëse konsumohen Për një peryud dha fa gjatë, ndaj gjethet e dafinës ndihmojnë të që të zojni në momentet më stresuese. Kundër diabetit, gjethet e dafinës gjithashtu tregojnë se ka një ndikim të drejt për drejt në regullimin e nivelit të sheqerit në gjak, konsumi regull të gjetheve, ullë gjasat e shfaqësë episodeve diabetike. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër atë. Falimin deri që e pat video në tonë. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falimin derit!